i posle dobre akcije koju započinje Murići. Me topin ishte mjeshtri më i madh në Shqiptari. Cimili idealno poslužio Voklija. E adhurohej edhe kur luante në fanella kundërshtare. Por Fadil Vokri bëri gjëra të mëdha për futbollin edhe kur u tërhiq nga fusha e gjelbër. Ishte lojtari i Prishtinës e Partizanit e më pas edhe i disa skuadrave në Francë e Turqi, kur e përfundoi karrierën aktive, vendosi të përkushtohet në pavarësimin e futbollit kosovar. Më 15 janar të vitit 2016 ai u zgjodh për herë të tretë si kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës për të vazhduar luftën e tij tani për pranim në UEFA dhe FIFA. Pranimi me drejta të plota në UEFA dhe FIFA është synimi kryesor i gjithë këtyre punëve që kemi bërë së bashku. Pastaj përgatitja e gjitha përfaqësueseve dhe klubeve për garën ndërkombëtare, hirja e klubeve nga kotizimet vazhdon. Më 3 maj të pati viti erdhi momenti që ai dhe Federata po e prisnin për një kohë të gjatë. Në Budapest po mbaj kongresi UEFA-s ku Kosova ishte pikë e rendit. Pikërisht kjo ditë doli historike për njeriun që u mundua shumë. Kjo pasi Kosova u bë pjesë e UEFA-s me të drejta të plota. Këto momente kanë qenë mjaft vështira, duke marrë parasysh kohën që i dhanë disa shtete që ne i konsiderojmë si miq. A i këti lajmi ju gëzua shumë dhe u prit si hero në këthimin e ti në vendlindje. Për para i dalën politikan e sportist. Dhe sigurisht që ka pasur kundër lobime aty për aty që mos të kalaj Kosova edhe me vota. Por për Vokrin, lufta nuk ishte përfunduar ende pasi kishte mbetur edhe një betej, ajo e pranimit në FIFA. Dhe vetëm 10 ditë më pas i arriti qëllimit dhe Kosovën e bëri pjesë të shtëpisë botërore të futbolit. Me gjithë ato u shfaq modest kur foli për meritat. Sigurisht që pa mbështetjen e klubeve nuk do të kishte qenë e mundur, sepse përkroja ka qenë e vazhdueshme, përkundër sakrificave tyre që kanë bërë. E 57 vjeçari që ishte me shëndet dhe në gjysmë të mandatit të tretë, këtë diel ishte mysafir në emisionin Sport Show në Klan Kosova, ku foli për përfaqësuesen e Kosovës në futboll. Me plot merit, djelmoshat tonë shkëlqyen dhe arritën fitore 3-0, që mendoj që nuk me plot merit është e fitore dhe duhet përgëzuar edhe kundërshtarët. Deri këtë të shtunë të 9 qershorit, Vokri i arriti gati se të gjitha synimet në futboll. E nuk janë të pakt ata që në këtë ditë e përmendën emrin e tij si më meritorin për stadiumin kombëtar që pritet të ndërtohet, apo edhe për atë të Prishtinës që është modernizuar shumë pas renovimit.